Mëri këtërë në hapsiren e intervjistës dhe shkojmë drejt për së drejti në Torino të Italis me Mjekun Arben Gjeka, falimderit për të lidhjet të drejt për drejt, doktor. Falimderit juve, për shëndetje. Dërgoj aktualisht ju punonit dhe në qendrën në koordinimit të urgjensave mjekësore, fillimisht një pasjurim të situatës në vënd dhe më pas për të folur më me detaje. Të një jam shkëputur nga, nga spitali ku përnoja që nga fëllëmi i pandemisë, u kryo një grupë një ngusht, një ngusht mjekës që menagjonin në qëndër në koordinimit urgjensëve në Torino në mënyrë të përgjithshme ne bëjmë monitorimin e, e gjithë spitalet, të gjithë spitaleve të numrit të pacientëve me Covid pozitiv, me numrin e shtrateve të lirë ose të zënë, e, e gjithçka që lidhet me me spitalet po dhe me pandeminë, por edhe me patologjitë tjera. ë Situata është disi përmirësuar, edhe pse ë në no, fillim të muajit nëntor o arritëm një numër të lartë të uhum. infektuarve që shkojnë mbi 20.000. Uh, pastaj taj fillojë zbritja, uh, por uh, nuk dhjetë e qartë edhe me, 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 me gjithë se kemi këto masat e izolimit, nga data 15 uh, e 20 uh, e këti muajë, pam një rritë të indeksit uh, rëtë, uh, edhe kjo fillojë të prekupon të disi uh, edhe Ministrinë e Shëndecisë, uh, thuët që në uh, një farë mënyrë ka rolin e tij ky shtat i fundit të Anglisë që ka një infektueshmëri disi më të më të lartë nga precedenti i uh, tij gjithsesi me vëllimin e vaksinave jemi disi më të qet. Dhe çfarë trajtimi përdoret për të prekurit me Covid-19 ka pësuar ndryshim mjekimi që përdoret për ta apo vazhdon e njëjta gjë? Jo, absolutisht. Në fillim, uh, u folë për uh, njësa uh, medikamente që uh -huh. trajtonin COVID-in uh, në njërë të mërkuvushme, si që ishte hidrosiklorokina ose i lachet e tjera, da. që me kalimin e kohës dhe me studimet të bëra apas të isërisht në pacientë, ndorën në përfundime uh, që nuk ishin absolutisht asë një efekt me këtë dhe sëmundje. mundje. Êshtë uh, që virale, i imaginoj që ju e keni trajtuar gjere gjatë edhe në Uh, biseda me, me kolegë të mi, uh, por uh, fakti është që është një smundi virale, nuk ka një trajtim specifik, është një trajtim, mund të themi, simptomatik, ka dy tre uh, medikamente që kanë një rol të rëndësishëm në trajtimin e kësaj sëmundje. ë uh, fakti është që është abuzuar shumë me përdorimin e medikamenteve ë uh, me digjita në Shqipëri po edhe këtu tek ne pati një farë abuzimi me digjita me përdorimin e antibiotikëve. Dërko, si para qitet gjendje në spitale edhe në vëndin e punës tuaj, a rizikohet të kalojë në një kolaps gjatë muajve të mbetur të dimrit? Situata, si që thashtë dhe më parë, është në përmirësime, edhe se indeksi rë është ka pasu një rritjet të letë në kote fundit, Problemi është që ne uh, kemi që në mojnë që në fëndë të vitë që po ojo, merimi me, me të smurët Covid duke ve harruar që ka një pjesë të madhët populatës që në dhe nga smundi kronike ose akuti që ka në për trajtime edhe se kemi në të zën me këtë pandemi. Uh, për shumë unë isha në punë sënde natën, në orën 2, më mbonë në telefon me kolegë të spitalitim, dhe më, më, më deklaruar një kollaps, sepse nuk ishim asë një shtret të lirë, asë një barell të lirë, asë një vënd të lirë në terapinë intensive. Uh -huh. Shqikë do të, të të devionim gjithë pacientët në, në spetarit e tjera. Kjo jo vetëm për në rritin e numit të pacientëve COVID, por edhe për në rritin e pacientëve jo COVID që nuk janë trajtuar, si shduhet në gjithë këtë periut. Pacientë me së mundje kardio, kardiovaskolare, pacientë me së mundje neurologike, pacient që më përpara bësh një parandalim prevencion për smundet tumorale që dhe këto qendra të umbyllur në ushtruan në qendra Covid, kështu që uh, kemi një shtim të patologjive tumorale të padiagnostikuara në kohë. Uh, dhe sa i përket moshave jam, ka një varietet moshave apo pothuajse tani në të gjithë botën pra pandemia ka prekur çdo mosh faktikisht. Në, ne këtu, si moshë, paka shumë kemi ngelur problematike janë pacientët mi 60-70 vjeqë. Uh, kote fundit janë shtuar shumë uh, prejkja e moshë më të urta, po pa probleme serioze shëndetit. Në që e kaluar dhe më dhe me forma të leta ose të mesme, pa, uh, rëndërën, pa rënduar. Uh, Vërrejtë në Shqipëri nuk ndothë një të gjë, përfitoj nga rasti në Shqipëri me me çdi dhe me çikoj dhe me çdo dhe me çmimin e formojnë me janë goditur edhe moshat e reja mm -hmm. dhe në më mënyrë të në më mënyrë të rëndë dhe me vdekëpërurse. Dhe kjo ka të bëjë ndoshta nga mjekimi që përdoret apo varioj ndoshta sëmundjet bashkëshoqëruese. Nuk kam një përgjigje, hmm. për menimin tim do të organet të gjyqësore, do të behetoj në përse në Shqipërin do të një qëka uh, është një zëngjirë, zëngjirë kompleks i trajtimit të kërse mundi. Dhe më që nga diagnostikimi, që nga transferimin në spital, qinga mjëkim, qinga gjat, gjat, që nga mjekimi, që nga përndjekja gjatë spitalizimit. Kam për që një halka e këti zëngjiri nuk ka funksionuar, një ose më shumë halka, këtë do ta studion ekspert që merë me këtë me um, problemë. Ta një ka njësur vaksinimi në 27 vende të bashkimit e Europian, ashtu si kunder edhe në Itali, ju jo, a jeni vaksinuar dhe uh, si do të vjohet më tesh për ndarja e vaksinës? Uh, unë nuk e vaksinuar, po uh, do vaksinam nesër, në orën 2 gjystë mas dites. Uh -huh. uh, Filoj uh, kjo fushat vaksinimi në gjithë Evropën me, me datën 27, që është një datë një historike, për ne që kemi vojtur në ratë në front të parë, në këto e pandemije, me, me vojtet tonë dhe atë atyre që kemi parë që kanë humorjetën të migjve, shokve, uhum. e pacientëve. Kështu që për ne ishte një ditë shumë shumë e rëndësishme dhe e e, e gëzuar e padijeshme fillimi në në të gjithë Evropën e një dite të caktuar i kësaj fushatë të vaksinimit. Ajo që më erdhi shumë keq që në Shqipëri dhe në Ballkanin Perëndimor më sem rezulton nuk patë një Vax Day, ëh, edhe kjo është trishtuese për faktin se mund ta ndiej vetëm të privilegjuar për shemb se kam një makinë të mirë, kam një shtëpi të mirë to, ose nuk e di, një par pantallona të, të, të firmës, por nuk mund ta ndjej vetëm të, të privilegjuar që unë nesër të shkoj të vaksinohem dhe një kolegu, im në Shqipëri nuk e ka këtë mundësi. Pra para jetës, para shëndetit e drejtë do të jetë e, e njëjtë në gjithë Evropën. Doktor, në sa i përket uh, uh po, Sa i përket urgjensës, pra në vëndin ku ju punoni, si është bërndarja i vaksinimit në personelin mjekësor, ashtu si kundër u tha pra që do tjenë të parët cilët do të vaksinohen? Tani, uh, prioritetin e vendosë që i Ministria Shëndecis, së bashkë me presidentin e këshirët ministrave, me institutën lartë të shëndecis, uh, dhe ata i dhanë prioritet në, në fazën e parë, se janë katër fazën që ka përsakua Ministria Shëndecis, faza e parë e vakcinimit dhe filloj me operatorët të sanë shëndecorë dhe me moshën e rizikuar në shtëpit e plejive. Dëmë uhum. thënë, fazën e parë dhe filloj me mjekët infermierë dhe gjithë personelin që punojnë në, në për spitale. Kjo fazë do të bët me vaksinat që do vëllon, që sot është dita e shpërndarës së vakcinat në gjithë territorin të janë dhe nesër filluan me në zhurtare vakcinat masive i, i, i sanitarëve, i mjekve dhe i fermjerëve. Uh -huh. Në fazën e parë janë e filluam paka shumë e vakstej me 9750 doza që e ardhën në pardje, A. që ishte ajo vakstejnimi mund të një simbolikë, paso dhe vazhdojmë me, me nga dita nesëme me, me vakstejnimi e gjithë e mjekve. Qeveria dhe me, me, ajo Ministria Shëndetësisë shpreson që në këto fazë ta kompletoj të pakte në një-dy muaj, po kjo varet dhe nga furnizimi që do kemi nga nga Pfizer-i, nga nga nga, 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 nga domethënë ajo stabilimenti prodhues në Belgjikë, nëse ato do të do respektojnë ato kontratat që kanë bërë me me Italinë, atëherë mund të dalin të kompetojnë në fazën e parë. Faza e dytë është faza e e vaksinimit të personave të moshuar mbi 80 vjeç. Mm -hmm që janë pak a shumë një një shtresë popullate gati 13.5 milion banor. ë edhe kjo fazë, dhe më dhënë, Ministrë Shëndetis ka vendosur numër e fazëve, po nuk ka lërë një një ko të caktuar, sepse nuk ka garanci si për furnizimin e sasisë të nevojshme të vaksineve, si për numër në operatorve shëndetësorë që do të aplikojnë këto vaksine, që ka nevoj edhe për fuqi punëtore. Ëh uh, faza 3 do bëhet pasandaj me, me moshat uh, 60 deri në 79 vjeç. Ëh dhe faza katë është personeli i shk shkollave, forcat e rendit, të gjithë, të gjithë, do të thonë personat të tjerë të interesuar që janë, sepse nuk është detyrueshme vaksina, por që kush është i interesuar do vjet në listë të bëj vaksinën um, sipas do të më kohos, por në timit dhe sasisë së janë ato të kanë disponibilitet. Dhe sa pritet të zjas procedura e vaksinimit, pas ju tha që duhen pra dy doza vaksine për grupet e riskut, apo kjo mbetet për të parë se si do të reagoj? Jo, Italia parashikon dhe shpreson që gjithë kjo fushat vaksinimit të të, të zjasi gati 12 muaj. Po nuk është striktër në këtë kozë gjatim, sepse së që thamë parar nuk varet nga, nga një vendim marje, po varet nga hmm. shumë faktor të tjerë. Uh, Italia ka prenotuar këti 200 milion doze vaksinash nga 6 provus të ndryshëm. I pari që ka hyrë danin që ka, ka marrë ato autorizimet dhe provimet e agjensis italiane dhe evropiane të medikamenteve është vaksina Pfizer, A. që A. bëhet me dy injekcione në, në distancë të javë njëre nga tjetra. Për të konsideruar të mbrojtë, dhe më thani monë, duhet kaloj pak një javë nga injekcioni i dytë. Mm -hmm. i vakcinimit. Janë, dhe nuk janë përjashtuar në këtë vaksinë moshat nga dhej në gjashme të vjesë, sepse nuk ka akoma testimet të dura dhe proa që nuk japin të krejojnë, probleme nësore. Në fillim, edhe gratë statëzane, edhe gratë që u uh, shqeni me gji, nuk ishte indikuar, por në të më dhe në informative në fundë të qërë dje, si nga EMA dhe nga AIFA, ja të më dhe në agencija farma, e medikamentit italian dhe evropian, uh, në bashkëpunim me specialistët mund të jebet edhe atyre uh, doze vaksinës. Në spitalik më punoj una, uh, uh nuk, dhe më dhe ne mirë regullë që nuk do vaksinojnë gratë uh, shtazane dhe gratë që, uh, që janë uh, me ushimë uh, gjiri për fëmijët të pakte me këtë vaksinë në Pfizer, me vaksinë në uh, arënë mesajerë. Kur ja. vi të vinë fornizimet e tjera me vaksina që janë produkt në teknologi tjetë, në manë vaksina të janë me virus të uh, dizaktivizuar, atër uh -huh. e mund të bëjnë pjesë dhe kategoria si e fëmijive dhe një gjashmet vjeqë dhe, dhe, dhe grave shtazane dhe që ushqenë fëmijin me, me gjitë. Shqipëria ende nuk e ka pra një datë se kur pritët marrë dozët e parët vaksinës, qëfar pritet të siel kjo vones e saj duke pasur parasysh edhe numrin e populatës apo numrin e personave të infektuar apo atyre cilët kanë humbur jetën? Tani, uh, Shqipëria është një rast pak i veçanë, me ato e që kam djekur, kanë e filluar me një lockdown të të mërshë dhe më në stil stalinistë, pas taj për një hapje, pa, pa sjullu i mase, pas taj për e mbyllje, dhe tani nuk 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 në mërë dhe shë se si po vazhdojnë normat e izolimit. Fakti është që me unë më që në Shqipëri, dhe më në mikë, familjarë dhe kolegë të mi, 90% aty në që më kanë thënë që kanë kaluar Covid-19. Ëh, mm -hmm. kështu që nuk mund të them se arritja me vonesë e kësaj vaksine do të ndikojë në këtë në ecurinë e kësaj pandemie në Shqipëri. Di që herë në fundit edhe me, do të them në, në, në kohët e fundit edhe me, nëse nuk janë marr masa strategjimi të forta, pandemie pas ka një farë një farë far zbritje. Pa. Edhe kjo mund të justifikohet me faktin që një pjesë mirë e popullatës është e ka kaluar dhe është imunizuar. Dhe është një fakt i njohur që për të pasur atë imunitetin e e grupit duhet të jetë pak në minimumi 70% tjetë, e popullsisë të jetë e kaluar, domethënë, së në sëmundjen ose e vaksinuar nuk ka shifra të, të, sakta në Shqipëri. Në Shqipëri mungojnë shifrat shifrat sakta, sepse si thashmë më parë me me ç'njo fun në Shqipëri, të gjithë ata që kanë kaluar Covid nuk e kanë deklaruar ose kanë kaluar në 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 shtëpi ose në fazat e avancuara kanë ja mund të domthonë diku në, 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 në shëral, ka shkuar në mm -hmm. spital. Kështu që, që pjesa më e madhe aty që kaluan Covidin nuk janë të regjistruar, nuk janë të deklaruar. Pra që a që mund të, të kemi... përkthehet kjo që vaksina mund të vi kur një pjesë e madhe pra ka fituar imunitetin? gjaset janë shumë të larta, probabiliteti është i lartë që kur të vi vaksina, një pjesë e mirë e popullatës shqiptare, në plas nga marsi këtë vi, të jetë imunizuar. Nuk mund të jetë garanci, po nga këto informacione që që na vijnë është shumë e mundshme. Ndërko, doktor, një tjetër që është me ajë sa keni parë, sigurisht në Shqipëri dhe keni dëgjuar, ka pasur shumë ankesa për, për mungesës mos koordinimi mes familjarve të pacientve dhe stafit mjekësor. Si funksionon kjo në Italië? Kjo që më thoni është e trishtueshme sepse faktikisht ë gjyshi, gjysha personi më shuar, familjari më shuar që është i mbyllur në një në një izolim dhe që nuk ka mundësi të komunikojë në momentin e fundit të jetës rytush, me familjarët e tij është diçka shumë drejtuese, trishtuese. Ktu jo, këtu ishte një që në valën e parë u fut në program, në program editor të të regjimit, domethënë të të repartit kishte një orë të caktuar me të cilën pacienti mund të komunikonim me familjarët e tyre me anë të celularit ose me anë të tablet që vihej në dispozicion nga nga struktura, nga spitali. Edhe Kjo një më të të e, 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 e një farmenyre, mogulli si të thua që pak e të dhimbjen e familjarve përhombjen e një familjarit të tyre të pak të në arritën të papashëndesin në mendet e fundit. Ndërko, qëfar i mungonë spitaleve në Shqipëri, apo qëfar duhet të kenë më shumë? Më bërë një piti pak të vështirë, sepse unë herë e fundë që ka bëjnë një, një, një spital në Tiran, ka qenë para dy vjetës, kur më vdikë babajë. Dhe herë para fundit ka qënë në 93 që në kur punoja në, në Vlorë. Do shta për të bërë një krasim, atë të qfarë ju ndosha keni dhe me kolegë në Shqipëria, apo njërë zituaj të afërmë. Po, oh, në rrath të uh, uh, problemi janë mjekët, po jo, nga nga mjekët janë shumë të përgatitur nga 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 profesionale, problemi që janë të pa motivuar të punosh në, në kushte të tila, uh, dhe ma than, të vështira, pa mbrojt, pa mitë mbrojt, se me, me një pages uh, uh, shumë të ullut, uh, natyrisht është një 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 non domethënë një, shkak për të mos motivuar mjekët të bëjnë atë që dinë me një frymë entuziazmi si të thuash një faniveli. strukturat janë janë të vjetra, me çmë me qme, me çdi nuk janë nuk ka pasur një ristrukturim rrënjësor. Unë me zgjova edhe këtë dhe këtë verë, strukturat të spitalore në Shqipëri nuk ishin në sistem filtrimi ajri ose sistem ajri të kondicionuar. E, Unë eksperiencë ime para dy vjetë është më bëba i më pati një aneurizm të aortës që ishe dëgë vëqarë dhe nuk ishte, më than, nuk tu nuk kemi një repart të kirurgjisë vaskolare. E, thash, e si bëtë, më ngritë në subërë pjetë, dhe më dhënë, du të vdesi, kjo është e përgjigja. Ose një baba, një shëkutin prap një ekë në firë që pati një incident neurologik dhe e më ngonë të neurologu në, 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 në spital. Këshu që problemi në Shqipëri është mungesa struktura, mungesa për isive, mungesa më shmoravesh edhe i protokollëve në fazën e parë të pandemisë kishe një qakërdisje të mjekve, për fatë egziston një grup, ose pjuh, grupë ose disa grupe në Facebook edhe një në të cilën do në 6.000 mjekë, është një grupë për luftë të koronavirusit, që shumë mjekë nga Italia, nga Gjermania, nga gjithë bota, vundë dispozicion dje dhe tyre, i konë dhe tyre, për, t publikuar, t për t uh, ato, uh, të publikuar, për të përkëthyër ato protokollet të trajtimit të të edhe u organizonë dhe disa uh, webinar dhe uh, uh, online për mjekët shqiptar në, në Shqipëri uh, për për gjithë uh, këtë protokollet, trajtimit, uh, sëqarimit të ndryshme me përgjitje mm -hmm. përgjigje. Kjo një farme njëre ndikoj uh, edhe për uh, të dhe një dore, kërë thonë, në kolegëve ta në Shqipëri, edhe pse në një farë mënyre me që, me që kuptuam, nuk rispektoshin e, ato këshilla për motive që janë akoma në mund të diskutojmë. E qartë, doktor, ishte kënajësit ju kisha në këtë lidhje të drejt për drejt në ora njëz, ju uroj punë të mbarë. Në falit dhe e të. Përfundojmë këtu, këtë apsirë informativë, unë ju falenderoj që në ndoj që të bashkë miru të kofshëm.